Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ligjvenësi demokrat nga Nju Jorku Eliot Engel, bashkëkryetar i Grupit për Çështjet Shqiptare në Kongresin amerikan, bën thirrje që palët në Shqipëri ta zgjidhin vetë krizën politike. Si një vend që kërkon të anëtarësohet në Bashkimin Evropian, në Shqipëri duhet ketë stabilitet, thotë ligjvenësi amerikan. Ndërsa përsa i përket zhvillimeve të fundit në Kosovë lidhur me korrupsionin, zoti Engel thotë se çështja e imazhit është shumë e rëndësishme për Kosovën si një shtet i ri që përpiqet të sigurojë njohje. Me ligjvënësin Engel bisedoi kolegu Arben Xhixho. You are the co-chair of the Albanian caucus in the Congress. Zoti Engel, si bashkëkryetar i Grupit të ligjvënësve për Çështjet Shqiptare në Kongres, pas anëtarësimit të Shqipërisë në NATO dhe pavarësisë të Kosovës, sa ka ndryshuar roli juaj në Kongres kur bëhet fjalë për çështjet shqiptare? Well, you know, I was the founder of the Albanian Issues Caucus more than 20 years ago. Siç e dini, unë jam themeluesi i Grupit të ligjvënësve për çështjet shqiptare në Kongres para 20 vjetësh. Kur filluam, njerëzit as nuk e dinin ku ishte Kosova. Mund t'i kishin dëgjuar emrin, por nuk e dinin ku binte, ndërsa Shqipëria shihej si një vend i largët, i mbyllur komunist. Albania, you know, seemed to be a distant country, one that was Sot situata ka ndryshuar. Shqipëria është krenare që është antare e NATO-s, Kosova është krenare që është e pavarur. Shpesh u them miqve të mi amerikanë se kudo që të shkojnë në botë, nuk do të gjenë miq më të mirë se sa shqiptarët. Por ashtu edhe shqiptarët nuk kanë miq më të mirë se amerikanët. Roli im sot nuk është më të edukoj njerëzit për Kosovën ose për Shqipërinë, por të merrem me çështjet që janë të rëndësishme për këto dy vende. Sa herë ka patur dëshmi ose sa herë më është dhënë rasti, unë kam folur për rëndësinë e anëtarësimit të Shqipërisë në NATO. Sot kjo është bërë realitet. Tani po punojmë për Shqipërinë që synon të anëtarësohet në Bashkimin Evropian, dhe një ditë edhe Kosova do të anëtarësohet si në NATO, ashtu edhe në Bashkimin Evropian. Her pas here njerëzit duhen kujtuar që ta kthejnë vëmendjen tek këto dy vende. Shqipëria zhvilloi vjetë zgjedhjet e para të përgjithshme që pas anëtarësimit të NATO dhe është në procesin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Por zgjedhjet janë kundërshtuar nga ashpër nga Partia Socialiste e Opozitës, e cila këto ditë ka filluar edhe një grevurie. Si shikoni ju zhvillimet e fundit politike në Shqipëri? Well, I believe that Albanians need to work out their own political situation. Unë besoj se shqiptarët duhet ta zgjidhin vetë situatën politike të krijuar. Nuk besoj se amerikanët duhet t'u tregojnë shqiptarëve se çfarë të bëjnë. Zgjedhjet, siç dihet, përfunduan me rezultat të ngushtë. Shqipëria ka një sistem demokratik. Njëra palë sot kundërshton dhe thotë se rezultati nuk ishte i drejtë. Pala tjetër thotë se ka siguruar mandatin për të qeverisur. Por këtë duhet ta zgjidhin vetë shqiptarët, jo të thonë amerikanët si të veprojnë. Por palët nuk po arrin të zgjidhin mosmarrëveshjet. Si ndikon kjo situatë për imazhin e vendit si një demokraci e qëndrueshme? Well, it's always better not to have public fighting like this. Do të ishte më mirë të mos kishte përplasje të tilla publike, pasi padyshim si një vend i ri antar i NATO-s dhe si një vend që kërkon të anëtarësohet në Bashkimin Evropian, do të ishte më mirë po të kishte stabilitet. Këtu në Amerikë ne patëm rastin e zgjedhjeve të vitit 2000, Al Gore ndaj presidentit Bush, që kontestuan deri në fund, dhe në përfundim ishte gjykata e lartë që me një rezultat tepër të ngushtë 5-4 vendosi në favor të presidentit Bush. Në Shtetet e Bashkuara ne vendosim gjithçka përmes procesit kushtetues. Kjo do të ndodhë edhe me Shqipërinë. Kjo luftë publike nuk është e mirë për imazhin e Shqipërisë. Një koleg juaj, ligjvënësi Delahant, përmes një letre dërguar kryeministit Berisha, ngresh shqetësimet e tij për gjendjen politike dhe ndër të tjera, sugjeron edhe hapjen e kutive të votimit. Cili është mendimi juaj për këtë? Well, any individual congressman can give his opinion, and I guess that Çdo ligjvënës mund të jap mendimin e tij. Ligjvënësi Delahant po jepte mendimet e tij. Ai nuk fliste në emër të qeverisë amerikane dhe nuk përfaqësonte qëndrimin e qeverisë amerikane. Ai bëri të ditur qëndrimin e tij, por duhet jetë qartë se ai flet për veten e tij. Make his own feelings known, but it should be clear that he speaks for himself. Keni ndonjë mendim lidhur me çështjen e kutive? You know, again, I don't think that my role is to tell either side in Albania. Nuk besoj se roli im është të them palëve në Shqipëri se çfarë të bëjnë. Ka njerëz që thonë se ato duhen hapur, ka të tjerë që thonë se socialistët duhet të kthehen në parlament. Nuk më takon mua të përfshihem në këtë çështje. Unë dua të vazhdoj të ndihmoj Shqipërinë pa marrë anën e njërit apo tjetrit në mosmarrëveshjet politike, ose të them se cila është gjëja e dur që duhet bëjnë shqiptarët. Let's switch gears and go to Kosova now. Le të ndalemi tek Kosova. Kohët e fundit kanë filluar hetime ndaj ministrit të transporteve Fatmir Limaj në ndyshimet për korrupsion.
Kryeministri Thaçi po ashtu ka bërë kritika të ashpra ndaj institucioneve ndërkombëtare në Kosovë, si EULEX-i apo ndaj përfaqësuesit civil ndërkombëtar Peter Faith. Si shikoni këto zhvillime në Kosovë? Well, corruption is always a problem. I mean, in the Balkans, we have to keep fighting against corruption. I think that korrupsioni është problem. Në Ballkan lufta ndaj tij duhet vazhdoj. Unë kam folur me kryeministrin Hashim Thaçi dhe ai më ka thënë se shikon me seriozitet korrupsionin dhe po e lufton atë. Ne sa folëm për çështjen e imazhit dhe imazhi është i rëndësishëm për Kosovën si shtet i ri që përpiqet të sigurojë njohje. Nuk ka ditë në Washington që nuk përpiqen për Kosovën. Për ditë flas me ambasador, ministra të jashtëm, kryeministra, president, që t'i bind ata për të njohur Kosovën. Dhe padyshim që çdo gjë që dëmton imazhin e Kosovës nuk është e mirë. Unë jam mbështetësi më i madh i Kosovës në Washington dhe jam krenar për rolin që luajtën Shtetet e Bashkuara për pavarësinë e Kosovës. Unë isha në Kosovë ditën e pavarësisë më 17 shkurt dhe të nesërmen, që ishte ditëlindja ime, kjo kishte dalë në gazetë. Për mua kjo ishte dhurata më e mirë për ditëlindje. Gjërat në Kosovë po shkojnë mirë, korrupsioni gjithmonë duhet shërnjosur, por unë nuk dua që korrupsioni të jetë lajmi nga Kosova. Unë dua që përparimi drejt së ardhmes të jetë lajmi nga Kosova. Kohët e fundit ka patur sërish zëra për mundësinë e ndarjes së Kosovës si një prej zgjidhjeve në marrëdhëniet e saj me Beogradin. A mendoni se çështja e ndarjes apo shkëmbimit të territoreve mund të jetë një prej alternativave? No, I think that it's a bad idea. I think that once you Jo, mendoj se kjo është një ide e keqe. Po të fillosh të shkëmbesh territore në Ballkan, kjo nuk do të kishte fund dhe mund të çonte në luftra ose në vështirësi më të mëdha. Kosova nuk duhet të ndahet. Serbët të Beograd po luajnë një lojë të rrezikshme. Çdo hap që hedhin është i kalkuluar. Edhe në Serbi ka shqiptar, në luginën e Preshevës, ata do të dëshironin të ishin pjesë e Kosovës. Nëse fillon ndryshimi i kufive, ku do të përfundojë? Çdo të ndodh me Republikën Srpska në Bosnjë, çdo të ndodh me kroatët në Bosnjë. Ata do të donin të lidheshin me Kroacinë. Ajo që do të mbeste do të ishte një enklave vogël që nuk do të mbijetonte dot nëse Bosnja do të shpërbëhej. Nga ana tjetër në Kosovë ka padur përparim me pakicën serbe. Në përgjithësi, qeveria në Kosovë po bën një punë shumë të mirë për të integruar serbët në shtetin e ri. Unë nuk jam në favor të ndryshimit të kufive. But I'm not in favor of moving borders. Zoti Engel, ju faleminderit. Thank you, always a pleasure. Thank you.